parashikon ligji, doktor Sabriu, po kjo është edhe një pyetje për sqarim për avokatin nga eksperienca, që të kesh një ekspert mjekoligjor që të kërkohet nga familia në këtë grup ekspertimi, në mos gaboj ligji nuk e ndalon. Më thuaj si është eksperienca? Në këtë ekip të ketë një njeri që është i propozuar nga familia. Nga aspekti ligjor nuk e di, por nga përvojë që kam, ka pasur raste që shumë ekspertime, kur familjarët nuk janë dakord me ekspertët e mjekësisë ligjore, kërkojnë ekspert pavarur. Dhe ekspertët mjekoligjor dhe ekspert pavarur të gjithë punojnë për një çështje të caktuar dhe nxjerrin konkluzione të cilat mund të jenë konkluzione të njëjta ose kontradiktore. Normalisht, ato ballafaqohen në prokurori dhe gjykatë dhe del e vërteta. A është e zaurues me kaq të dhëna sa kemi? Do të thonë, në të gjithë eksperiencën që ju keni që nuk është e vogël edhe e pakët, a ka mjaftueshëm të dhëna për ta kuptuar një mjeku ligjor shkakun real të vdekjes së Brianit 3 vjeçar? Po. Në konsideratën time, unë kam punuar vetë në institutin ligjor dhe kam pasur, kam kryer një numër të jashtëzakonshëm ekspertizësh, ku nuk kam pasur qoftë edhe një ekspertizë time të dështuar. Sa do kontradiktore të ketë qenë. Nëse mjeku ligjor i përmbushet punës siç duhet, normalisht do nxjerri defektet ku janë, ça janë dhe sepse mjeku ligjor nëpërmjet kyrjes nuk bën vetëm kyrjen e fëmijës, por bën edhe kyrjen e brendshme të organeve, që është shumë e rëndësishme. Por merr kampione edhe të cilët janë qoftë analiza gjaku, urine, por dhe kampione nga intet, të cilat më vonë përpunohen nga ana toksikologjike dhe histopatologjike, dhe në qoftë se nuk del rezultati për një moment caktuar, më thëmë për 3 javë apo 3 muaj, ekspertët tjerë që mund të ngrihen edhe mbas 5 vitesh, mund të verifikoj një situatë tillë, sepse janë në lama, janë dokumenta... Janë mostra të mbajtura, mbahen aty. Absolutisht. Edhe mbas 5 vitesh, 50 vitesh për një çështje që e ka trajtuar institutit bisi ligjore, mund të rikthesh. Mund të riperdikohet, mund të rishitohet dhe mund të jepet një ekspertizë objektive dhe të saktë.